Gjulius Ombone. Êshtë me... fort i bindur që klienti ti është i pafajshëm. Për t'ja mbush mendjen trupi gjykuës, avokati Julias Vomboni i dha Salim Mustafës edhe epitetin e patriotit. Bazuar në këtu argumente, kërkoj që ishpjestari i ushtrisë shlirimtare të Kosovës të shpalët i pafajshëm. Salim Mustafa asnjëherë nuk e ka ndaluar asnjë person. Salim Mustafa asnjëherë nuk e ka maltretuar asnjë person. Salim Mustafa asnjëherë nuk ka vrarë asnjë person dhe as që ka orderuar dhe këtë tjetër çta bën të një gjë të tillë. Për këtë, ky tha se në seancën e së mërkurës do të sjellë edhe dëshmitar që do të tregojnë se ku ka qenë Salim Mustafa në kohën kur thuhet të jenë kryer krimet për të cilat ky akuzohet. Von Bonet kritikoi goxha dëshmitare të zyrës së prokurorit të specializuar. But... Pjesa më e madhe dëshmitarëve asnjëherë nuk e kishin njëur zotin Mustafa dhe asnjëri prej tyre nuk e identifikoi atë siç duhet. Dëshmitarët thjesht thanë një emër pa e ditur se cili është personi, duke përshkruar një person në hollësi që nuk e kishën njëur asnjëherë për para para luftës, madje edhe pas luftës. Një pjesë të madhe të fjalimit avokati i Mustafës i akuztoi të bëmave të forcave serbe, duke përmendur edhe vrasjen e familjes Yashari. Forcat serbe nuk ndaluan veprimet e tyre për spastrim etnik aso kohë.